Pas një sezoni politik në të cilin ka patur mjaft zhvillime, shtatori pritet të nisë sërish fuqishëm. Janë një seri ngjarjesh të cilave u kemi parë vetëm shkëndijat e pas të cilave është premtuar rikthimi i pandalshëm. Protesta e shtat korrikut duket se ishte në kufit e një aksioni opozitar i cili nuk ka ndërmend të ndalet vetëm në atë datë. I frymëzuar nga protestat në Sri Lanka, kryedemokrati Berisha zbuloi se në shtator na pret një val e re protestash me qëllim deri në rrëzimin e qeverisë. Nga ajo çka dukej se ishte një test i bashkimit kombëtar, në shtatori ka përcen këto kufi dhe përballja mund të jetë vetëm me majorancën në vend. Protesta, kur të filloj, do të jetë non-stop. Ose shuhemi ne si forcë politike. Në shtator do fillojmë protestën për vjedhjen e të mërshme që u bën qytetarëve këtu njëri. Si ka për Sri Lankën bis që krijoi në Shqipëri. Zgjedhja e Bajram Begat në krye të shtetit liron nga kostumi i presidentit Ilir Metën, i cili ka premtuar se do të kthehet tek populli 2 marsit me doemos në krye të opozitës. Në këtë mënyrë, përballjet e shtatorit duket se do t'i ngjajnë atyre të rreth 10 viteve më parë ku aktor politik kryesor ishin Rama, Berisha dhe Meta. Në sezonin e ri politik pritet zhvillimi i zgjedhjeve lokale në vend, një afat për të cilin Berisha ka deklaruar se Rama nuk do t'i mbërrisë si kryeministër në këtë datë. Nga ana tjetër edhe Meta ka deklaruar se nuk do të humbas asnjë proces zgjedhor me gjasë në një parafrim të mundshëm të tij me Berishën. Ndërsa kryeministri Rama kërkon konfirmimin e pushtetit të tij përballë një opozite me tjetër fytyrë krahasuar me vitet e fundit. Krahas këtyre projeksioneve, të cilat ndërtohen mbi bazën e përplasjeve dhe paralajmërimeve të këtij sezoni që po lëm pas, majoranca dhe opozita kanë një arsye pse duhet të bashkëpunojnë në vitet në vijim. Procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian, tashmë me hapjen zyrtare të negociatave, është futur në një fazë të re e cila kërkon parafrimin e legjislacionit shqiptar me atë evropian. Në sezonin e ardhshëm, kryesisht qeverinë, por edhe opozitën i pret një proces mjaft sfidues për hapjen dhe realizimin e kapitujve për të çuar përpara procesin e integrimit.